I duhej një ngjarje madhe që të sfumonte hetimet amerikane. Yllimanjani hedh dyshimet e forta zbulon përpas skenat e vendimit të bujshëm të Lulzim Bashës. Avokati Yllimanjani ka bërë një reagim ironik ndaj Lulzim Bashës. Më ndjes perëndia, por ka disa kohë që nuk më shqitet nga koka dyshimi i arsyeshëm se Lulzim Basha vendosi për djegjen e mandateve për të sfumuar hetimin që Amerika çeli ndaj tij. Kështu e nisi komentin e tij Manjani. Ja dhe postimi. Më ndjes perëndia, por ka disa kohë që nuk më shqitet nga koka dyshimi i arsyeshëm se Lulzim Basha vendosi për djegjen e mandateve për të sfumuar hetimin që Amerika çeli ndaj tij. E kam krijuar këtë dyshim këto kohë pasi dolën publik disa fakte që lidhen me dëshminë e Nik Muzin. Edhe atëherë vendimi për djegjen e mandateve u nis dhe u bë fakt nga Basha personalisht. Deputetët reaguan për hir të vërtetës. Disa nuk pranuan djegjen, disa u shitën, të tjerë u shantazhuan. Aq i pa konsultuar ishte ai vendim saqë edhe CDU, aleatët politik të vetëm që ai kishte u çuditën. Pra djegja nuk u menaxhua ashtu siç ishte qëllimi i saj. U la në rënje të lirë me qëllim. Nga njëra anë u bë protesta, por nga ana tjetër tuajt negocuan për sigurinë dhe jo për hetimin. I duhej një ngjarje madhe fort që të sfumonte hetimet amerikane dhe në fakt e sulmoi, por me kosto të jashtëzakonshme për Partinë Demokratike, opozitën dhe Shqipërinë. Me thënë të drejtën, më vjen keq për veten nëse ky dyshim që kam të jetë e vërteta. E kam mbështetur idenë e djegjes mandateve sepse Shqipëria politike që prej vitit 2017 vendosi monizmi rezultat zgjedhor të manipuluar. Duhet vërtet diçka e fortë për ta denoncuar këtë realitet fals. Djegja mandateve ishte vendimi fort dhe denoncues, ndaj e kam mbështetur. Edhe sot do ta mbështesja, po të ndodhte. Jemi prapë në monizëm dhe me rezultat zgjedhor të deformuar. Por nëse ky vendim i fort u mor për çështje personale, siç faktet e sot më sugjerojnë, atëherë ky është zhgënjim. Është nga ato zhgënjime që vështirë të shuhen apo zhduken nga memoria. Për mua Lulzim Basha është në mënyrë të arsyeshme dyshuar që për çështje personale i ka shkaktuar këtij vendi kosto të lartë. Personalisht, fal çdo njeri që më sulmon, nuk i harroj askujt që më zhgënjen.